e trisht humbje madhe për futbollin në vendit tonë. Shënoi emrin tek rekordmenët e katër këndshit në botë ndahet nga jeta para kohe legjenda e portës shqiptare. Legjenda e portës shqiptare Bujar Kogunja është ndar nga jeta në moshën 65 vjeç pas një sëmundje të rëndë. Ish portieri Labinotit Elbasan nuk mundi të fitonte betejën me sëmundjen duke lënë pas trishtim tek familjarët dhe miqt. Kogunja për 11 vite mbrojti portën e Labinotit duke edhe gjithë jetën ja kushtoi futbollit si trajner pasi u tërhoi që nga aktiviteti. Ai është shqiptar i parë që ka shkruar emrin në majat më të larta të portierëve botëror që nuk kanë pësuar gol për shumë minuta. Për 1037 ose thë ndryshe në 11 takime radhazi në sezonin 1983-84, Kogunja nuk pësoj gol, duke që në listën e IFFHS-s i pozicionuar si portieri 38 që mban portën e paprekur. Kogunja i pozicionuar i 38-ti në listën e IFFHS-s mban edhe rekordin e të gjitha kohërave të pathyeshmërisë për kampionatin shqiptar të futbollit. Portieri lindur në vitin 1957, i cili për më shumë se 11 vjet, që nga viti 1974-1985, mbrojti katër këndshin e Labinotit dha një kontribut i arzakonshëm në fillimin e titullit të par kampion të Verde Bluve në sezonin 1983-84, ai e mbajti të paprekur jetën e portës së tij në 11 takime radhazi, por në minutën e 43 të ndeshjes së 12 ishte Genc Tomori Partizanit ai që me golin e tij ndërpreu tragjikisht rekordin absolut në Shqipëri të Bujarit. Në kampionatin e sezonit 1983-84, Elbasani në 26 ndeshje pësoi në total 14 gola, 15 fitore, 7 barazime, 4 humbje, 37 pik. Atëherë, një fitore vlerësohej 2 pik.